Da fina zëqiri së fund mi ka publikuar projektin e ri të dytin me radhë për tregun e huaj. E ne qëtëtarët i kemi pytur se a ju ka pëlqyer kënga e re dhe qëfar mendojnë për Dafinën si artiste. A i këngu kënga e re, Dafinë? Jo, valoja. Se? Se nuk këngoj, së më pëlqenë si këngëtare. Po. A të ka pëlqyer? E mirë. A menon që kome arritë në tregun botëror që ka njësë në tregun? Bëse që po. Këngu kënga e re, Dafinë? Jo. Jo. Se jo? Se ku më ngu. Oke, ma se se ki ngu, po jo pës kështu, ajo ja ka njës, ja kam si tregu në tërkomtara, me ndonë e që ku me arrit. Paj, isha Allah ka sukses, nuk përdi Allah. Po, pëse jo? Më nuk. Asi e ka arrit era i strefe, pëse jo o kjo? Jo. Jo në atë aspekt në adoroj, po më përqen muzika soj, po këto se pas në ngu. Oke, a me ndonë që ku me arrit në tregu në tërkomtara, ma se veqa kam si. Gjësë Dafina. Sko dyshem. Jo. O, po, la beti është. Jo. Se se kam gu, alo. Oke, a me ndojnë që kam arrit në tregu e në dërkëmëtarë? Me së do mësë me këtë kohë mjene. Po, pa e ngu, nuk e di. Nëse është e mirë, besoj që po. E kështu si Dafina, Dafin? Shumë kula. A ke ngu kohë në në rejë, Dafina, të qire? Po. A të ka pëlqyë? Po, shumë. Qa të pëlqyë ma shumë? Edhe spoti kombinimi, edhe konga, zoni, tane. A me ndojnë që kome arrit Dafina në tregun në tërkomtarë? A, nuk e di. Ato në lërësën të tërkosh. Ok, a me ndojnë. Por mu po, por mu është në regull, a mo tjerë zi. Dafina Zëqirit, konga në re po. A të ka pëlqyer? Shumë e mirë, te vërë mirë, a mo era pak më të mirë. Për më dogët mu. Ok, qa të ka pëlqyer ma të shumë dhe te kjo konga e Dafina? Dafinës më ka përqy se për këtë stili soj, mas pari, mas ne edhe konga normal, është shumë e mirë. A kome, a menon që kome arrit Dafina në tregun? Besoj, besoj, kome arrit shumë. Dafina... Po. A të ka përqy? Po, shumë. A menon që kome arrit në tregun në tregun? Nuk e di, veç shpresoj që po se e meritën. A po më tregun që atë përqy e madhë shumë të qëtë? E ka një zote për matë veçan, do me thonë një gjyrë zonit shumë matë veçan se këngëtare e tjera dhe menoj që e meritan me arrit di shka. Tong, a keni ngu këngën e re Dafinës? Jo. Se jo? Zis, në pëlqen. Jo, se kemi ngu. Se? Jo, se kemi ndi gjo. Oke, a ju pëlqen Dafinës se këngëtare? Po, shumë. A me ndoni që kome arrit në tregun? Një ditë besoj që po. Po, se ko talent që më shtyj me ato përëndimin. Po. A të ka pëlqyë? Po, shumë. Qa të ka pëlqyë ma shumë te? Refreni. Po. A me ndojnë që kome arrit Dafina ma në anë se që me? Po, me ndaj. Jo. Po. Jo. Po. Jo. Po. Jo. Se jo? Se s'kom pasko. Jo. Se? Se s'kom gu. Jo. A të pëlqenë si këmë? A pëlqenë? Ja. Po, më qyshë, ja? A të pëlqenë si këmë të përqyshë? E ka vëlla e kësha hongër krejtë, e qyshë. Po, të qyshë, ja, para? O, e të moja tonë të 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 qyshë. Po, të përqyshë, para, e kësha vëllaj, përnali, po, vëllaj, ven. A të pëlqenë, Dafina? Po, shumë. Si këmë të arën? Si këmë të arën, si gjithë shka. Okej, që të pëlqenë ma shumë të të kjoj videoklipi i fullet? Ne zë videoklip, halo, se kom po kejtë gjithat se s'kom pas vakt, jam mirë me punë. S'kam që a foli më për të. A menojnë që kome arrit në tregun? Po që s'a arrit mëra, ja? E dhe qaj e mas të arrit s'ko kështë arrit? Jo, pak. Te? Jo, së këmë këve që... A ju pëlqenë si këmë këtare? Po. A menojnë që kome arrit në tregun në tregun? Ndo këtë që po. A dhe në mendoj që po. A e keni ngu kënë në rejda fina zë qire? Jo, vëlla, se kemë ngu. Që së këna ngu, së s'kina internet, Epsës për blene, e? Epsës kena pole, se me posë pole, na. Epsës për punë, ane? Po ku me punu, e? Ska punë. Ska punë. Ska punë, dojnë me lypë, po. Po punë, na, s'ke... E, a ju pëlqenë da finanzë qire? Ula, na pëlqenë shumë. Që e kësha dush një herë, ka dhej drejt, e. Që e kësha dush një herë, ka dhej drejt, e. Qa këni mërë e kështu drejt, me ongër me të... Ja, ja, me ongër jo, në veç e kësha dush, nëse me ongër s'kam qëtë të kështë. Ja, të qenë me i da. Po, vala. E, vre. A me ndojnë që kome arrit Dafina në tregun në tërkomtare? O, aja ka me arrit shumë. A ti edhe dhe ata të zitë ka me ngu ati. Këtë zhakë si janë ata. Po, vala, i kumë me kesh me i ta. Shumë këngëtore e mirë, për me nej. Shumë,
Edhe kështu një punoni tash, okay. Duhet me flitë. Ku me punu e? Ku me punu? Ki kanë sa dush. O, nani në usë së më bëgjoj se punën e kësha gjejtë. Në usën e gjanë sa dush, punë zgjenë. Ja, la, ej, hajtë shimja, shën lëvës kërë kësha. Ja, la, ej, hajtë shimja, shën lëvës kërë kësha. Pangën e rejta, Mo bëj. Nga zinqirit. Mo bëj. Nga zinqirit. Mo bëj.